O quê? Që kur fillet meret me tjekës ata jo, unë të fillon duke më bërë, pasaj vetëm një lutje do të bëjshë në gazetarëve, kam shumë respekt. Mos shkoni që farë u thonë njëzi që të ose që bëjnë luftë politike. Verifikoni gjëra dhe pasaj unë i serova gjithë gjëra. Për cilën qështë jo pyetët? U tho? Për cilën qështë në blesh shpisme, unë si isha pa shpi, unë kam punu gjithë tjetër. Nga të qaj me përpronat? Po përpronin ti me më. Me qaj me shpinë që kam. Unë s'kam qenë pa punë, se mund kishin nxjerr këto me një pension 160.000 pas kom blesh punë. Zonja ka kurier kontrolli spak në banesën tuaj? Ka sekuestruar celularin? Ka sekuestruar celularin tani sot. Po mirë, çka ka celular? Ka ne gjë veçantë, as kam bë tendera, as kam bë